Mirëmbrëma të nderuar të shikues, ju flas drejt për së drejti nga studio emisionit Këndvështrim. Unë sot jam me gazetarin e njohur Artur Çane. Dhe Çane, mirë se erdhët në emisionin Këndvështrim. Mirë se jeta. U bë një kohë gjatë që mungoni, për jesë vërtetës. Dha një gjatë jo. Kemi shumë ngjarje, kemi shumë zhvillime. Do doja ta nisim pikërisht me Parisin, domethënë, si e përjetuat. E përjetova që të them drejtën keq. Madje do të them shumë keq. E përjetova shumë keq sepse unë isha në Itali kur ndodhi ngjarja, nuk isha në Shqipëri. Dhe kuptohet kur je larg vendit tënd, gjërat i shikon një çik me sy më tragjik se sa është normale. Kuptohet lajmin e mora sapo e dhan televizionin italian që llova aty, e kisha të hapur ka një nga këto, edhe e përjetova siç mund të përjetohet një lajm i tillë ndihmshëm, një domethënë një lajm që kryen një krim, një mendje e paarsyeshme. Një mendje e cila domethënë nuk ka logjik se si ti dalësh kundra. Nuk ka logjik që thua ti mendon këtë, po mirë unë mendoj kështu. Ta bëjmë, jo. Ai vjen vret një njerëz që s'e njeh fare, pse dikush është një rastësisht, mund të jesh mund, mund të jesh ti, mund të jesh çdo njerëz. Dhe domethënë në tilla raste njeriu është humbet arsye. Edhe kjo që arsye që e përjetova keq. E përjetova keq, e përjetova lart. Sa e rezikuar është vendi ynë me këtë ngjarje? A, nuk besoj që është e rezikuar fare. Do në këto aventurat që thonë që jo i sisë do vinë Shqipëri dhe bënë Shqipëri ka bëllodhë që. Do në mua më duke në gjatë më parë syshme. Do më dhënë, pse? Ashtu e se thjeshtë. Shqipëria është një vënd i voglë. është një vënd që duhet ndodhi në 97 që të bëj lajmë. Duhet ndodhi në Kosovë që të bëj lajmë. Po, do më përflasim për përmasa të qindra mira njerëzë. Do më dhënë, në qofë se vriten 20-50 veta në Libi, apo në Liban, apo në vënd tjetër, nuk përbën lajmë. U vranë, si që u vranë Paris, u vranë në Libi. Plasi bëmë, u vranë shumë njerë. Së për i lajmë. Se dini ju, apo ja. Asë njerë se di, se ka të gjojnë. Që që dhe në qofë se ndodhë një atentatit tjilë në Shqipëri, nuk është se bën lajmë ma. Lajmë bën, që për fatë keqë duhet të themi, qytetarët e dorës parë. Qytetarët e dorës parë janë anglezët, janë francezët, janë amerikanët. Këtu bëhet lajmë. Qofë se ndodhë një në Amerikë, katër veta u vranë sëtë njësë Parisë. Hata jo bë. Që një, nga të vramë që dhe rasor, që një, të në shkëmbim zjarë në mjetë polisisë dhe atyre hajvanët i sisë. Po të mënë, në këtë mes, bëri lajmë, gjithë bota u zgjua me të lajmë. Vjetëre dhe një loj mobilizimi nga në strukturore shtetërore këtu në vëndën tonë. Shiko dhe jërë, ne duham të në duket vetja dhe në njërë të rëndësishëm. Në mësë do, po unë besoj që ne kemi atë vënd që kemi, no, nuk është se ne bëjmë do të më të rëndësishme nga zduhet. Ne kemi një pikë që ne jemi një pikë kalimi, jemi pikë kufitare, jemi pikë tranzitin në këtë mes, po, në basë. Po që do në që ndrojë sizit bëjnë i atentat në Shqipëri, në gjem duke dhe qikë. Largë logikës të tyre, jo largë logikës normale, po largë logikës tyre. Pastaj ka dhe një gjë që ne jemi vënd që reagojmë keqë, që së do ndodhi këtu, se ne nuk jemi vënd që kemi në demokraci të zhvilluar, përse shqiptarët bëjnë akmarës për jerë. Nuk gjukon si e gazetari anglesë, që thotë që shkon nuk ju urej, pa që ka se më vratë gruën. Jo, në Shqipëri për i vratë gruën, jo të urejnë, për të vratë. Kallon personale, më shumë. Po, më më nga gjënë që është, bëhet shumë e rëndë. Pra ne i thënë, dhe ata, e para nuk e kanë Shqipërinë, besoj unë planet të tyre. Dyta, ata duan bëjnë lajmë, ata nuk duan që të kalen, se do vrasin 20 vetë, ata do vrasin 10 vetë, ata duan që kjo gjëtë bëjnë lajmë gjithë botë. Krasë zhvillime në arenën ndërkombëtare, kemi patur zhvillime edhe në vendin tonë. Vjetre një lloj ftohje mes Ramës dhe Metës. A e perceptoni edhe ju një gjë të tillë? Kanë qenë një herë të ngrohur Rama me Metën, mendoni? Domthonë kjo është perceptim. Faktën flasim në dukje. Perceptim lodhi. Domthonë ne duam të gjejmë një arsye sepse qeverisja nuk hecën. Ne duam të gjejmë një arsye sepse vendi nuk hecën. Ne do të gjejmë. Po unë nuk besoj që Rama me Metën ka pas në njerë mardhenë të ngrota ndërmjet tyre. Do me thënë, ne themi që janë ftohur se su takuam, janë ngrohur se u takuam. Do me thënë, Rama është një personaj që shqiptarët në 2013, në kur i dhamë votën, besuan 100% që aji do të ndronë të këtë vëndë.
Do më dhënë, unë kam qenë një prej tyre. Por, zgënjimi është total. Po bëhet një kohë gjatë. Jo, jo, zgënjimi është total, jo vetëm se bëri, po pa çon më keq. Do më dhënë, unë mendoj që, për të ndetur pytjes tuaj, mendoj që, do më dhënë, qeverisja Rama, dhe kjo është e ftoja që duket, është, është që Meta nuk ndjehet mirë. Sepse ndjen dhe ai përgjegjësinë vetë në qeverisje, në mos realizimin e qeverisjes, në mos realizimin e objektivave, në situatën më të keqe të Shqipërisë dhe ndjen dhe ai që mund të mbaci elektorat nga kjo. Kjo është arsye? Kjo besoj në është një nga arsyet e ftohtit, sepse ato që themi ne pas saj arsyet e tjera janë arsye që aty kanë qenë, nuk kanë as janë ftohur as janë ngrohtë. Si konsideroni nismat e fundit të ndërmarrë nga qeveria? Cilat nismë? Pikërisht në fushën e ekonomisë, domethënë, lufta ndaj informalitetit. Shiko, për fatën tonë të keq, ne kemi një qeveri o qeveri. Do me thënë, unë po që se do të përcaktoja me një fjalë qeverin, të cilën unë nuk e quaj do të qeveri, po do e quaj vetëm një, leta themi, një mbloj mbretërie. Ne jemi një shtetë demokratik me i kryeministë mbretë, i cili vendosë a i se që do bëhet. Dhe në këtë sens, unë do të quaja historinë, do më në qeverinë a Gjipishmanit. Sepse qeveria Rama është ajo qeveri që Rama vendosë sot, Rama e ndronë nesër. A keni fjali për vendimin e fundit, për heqin e taksave të biznesit? Po, gjithë me thënë e hoqi taksat Rama, gjithë me një vuri taksat Rama. Unë një qeveri kur bërë një ligjë, nuk e bënë sot për të ndruar nesër. Po jo vetëm për këtë, do në... Shiko, në Shqipëri, si pas mendimit tim, ka ndodhë një fenomen shumë interesant, që është fenomeni Veza. Do në e kupton një është që në Shqipëri ka ndruar tre projekt ligje që mbas Vezës së saj vajzës? Ka patur impact e ngjarje, me ndonë ju, në bëshme këtërë? Shiko, duhet ta kishte bërë opozita. Duhet të, që opozita të bënd të rolin e veqës, dhe nga, se bërë opozita? Dhe, populli nxjerr vet, njerëzit nxjerrin vet, situata nxjerr vet krijon. Dhe dolin vajz, të cilën ne shqiptarët duhet ta vlerësojmë në mënyrë të jashtëzakonshme, sepse që ajo që dha shenjën e parë, që si Veza Kolombit, e boni ajo. Nuk e themi dot shikoj, po e kisha mend që ta bëja edhe unë, dhe unë mund ta bëja, po e kisha thënë edhe unë. Po më po, mundet të gjitha. Por ama që ajo që e bëri. Nuk kisha as ti, as ai tjetri, as unë, as ajo. Që ajo që bëri gjasë. Dhe në basë asaj, ka ndruar tre projekt ligje. Do më dhënë, sot e thot, nesër e gjbënë. Pas nesër e thot, se kam thënë këshu. Shiko, kjo të regon që Rama me qeverisën ka pak të bëj. Mund të ketë dëshirat mira, po dëshirat mira mund të ketë dhe unë që të ngre me i dorë kalë në Skënderbeut, me gjithë gurët që është në qëndër Tiranës, po jemi sigur që se ngre dorë. Ose do lodhesha, do torturohesha, ose do angrisha, do të shkoja shumë i lodhur dhe i mbaruar. Thosha, unë jam torturuar për të bërë këtë, jam munduar shumë. Po, s'kam bërë asnjë punë. Në punë është kur bën një gjë për të mirë. Ço do të thonë që Rama v ligjin e taksave të tatimeve për biznesin e vogël? Dhe ço do të thonë që Rama e heq, e bën zero? Ton kush është arsyeja dhe kush është mos arsyeja? Kush është logjika e këtë njeriu? Domthonë, ky njeri nuk merr vesh fare nga kjo punë. Domthonë, pa e keqja nuk është se nuk merr vesh ai. Se sigurisht që një kryeministër nuk e di gjithë gjën. Sigurisht ka një ministër kompetent për këtë. Po jo vetëm përveç ministrit, ka dhe staf të tërë vendin. Po, ai është axhami për vete, ka ma axhami ta qenë staf. Domthonë, me gjithë respektet që mund të kemë, po domethënë gjysmë stafit Ramës ka ardhur nga hiçi. Do të kupton sekretari përgjithshëm i Këshillit të Ministrëve ka qenë njëri që deri dje ka qenë avokat në Itali. Po çfarë di ai në Shqipëri? Me gjithë respektet, do mund të jetë avokati më i nderuar i botës, po. Po zogu kur e mori kondicën në Shqipëri dhe e buri më i mençur që një fund apo dekësh në AKP-së, s'mi di këtë punë të mia këtu. Thoni gjysme ministrave, kë keni parasysh? Gjysme ministrave, jo më së thashtë gjysme, thashtë gjithë. Do nuk e shiko edhe njerë.
është një qeveri e cila për fat të keq punon vetëm për vetë. Domethënë, çdo ministri që ju t'i vini dorën, kujdo qoftë, ka përfitime për vetë të jashtëzakonshme. I ka për vetë, i ka për partinë, i bën për atë të tjerë, unë nuk e di. Këtë duhet ta di prokuroria. Po, di që janë abuzive. Domethënë, e kuptoni që në Shqipëri nuk bëhet një tender tamam. Domethënë, na doli kjo e biznesit, tash e harruam Jaguarët, na doli ajo e ligjit të propagandës. Shpifjes. Edhe shpifjes dhe domethënë, harruam ku janë këto Jaguarët, ku janë tenderet e ambulancave. Domethënë, ku janë, domethënë, kuptoj, këto janë skandale, nuk di nga ta kthesh kapitullin ditë për ditë në Shqipëri, shka shet në një skandal. Nuk di nga të thesh, nga do që të rëllojë. Skandalet mbulojnë njëri tjetërin, si pasu. Jo, po del një harojët një tjetër, del një tjetër harojët një tjetër. Dënon, këtu pas taj derle ajo revolta popullore, sa i vajzës jetë majtë hunë dhe ilqoj kokur vesë. Që ndroj mendimin e të gjithë neve, do ne e kuptuam që duhet të zgjohëshin se përflinim. Në kështë e zënë një gjumë idiotë. Duke qëndruar sërish tek klima mes aleatëve në qeverisje, si e konsideroni lëvizjen e fundit, ndërhyrjen e Naçës dhe emërimin e Manjanit? Shiko, ta shofësh të si fenomen, mua më duket don të papritur, më duket që bën gabim të madh. Do të thënë Meta dallohet në këtë pikë. Që Meta pushteti nuk e mban për vetë, është për ndan. Don dhe bën të kënaqur dhe vën në provë të gjithë njerëzit që ai ka. Undrua Naço, sigurisht që ai do të ndrojë gjithë ministrat që kanë qenë. Presim akoma kështu? Unë besoj që si, jo pres, por unë jam i sigurt që do të ndrojë. Pse? Meta e ka bërë këtë edhe më parë. Dhe unë kam idenë që ka pasur marrëveshje me Ramën që mbas 2 vjetë e qeverisë do ndronin gjithë ministrat. S'po i bindet Rama të pi? Shiko, s'po i bindet Rama, fjalë rëndom, sepse Rama ka një pjesë të vetë, nuk ka pse i bindet Metës. Nuk e di ata të dy paktet i kanë bërë njëri tjetrit, nuk më kanë thënë dhe mua kur i kanë bërë. Po mendoj që nga ato që ne dëgjojmë, me ta është sigurt, shikoni, shikoni çka ka ndodhur në qeverinë Berisha, ku ka qenë. Dhe një ditë ka i kanë ndruar ministrave. Ka shkuar tak, hiqën ta vinin ta. Sepse ai i aktivizon të gjithë njerëzit që ka, i provon të gjithë njerëzit që ka, i shef të gjithë njerëzit që ka. Filloi nga Naço, po jam i sigurt se do vazhdojë me të tjerë. Të njëjtën gjë shikoj edhe një herë ministrat e Ramës janë ministrat më improduktivë. Domethënë po bën ambasadori amerikan, po bën kryeministrin, ministrin, po i bën gjithë ai. Ka patur deklarata të forta dhe të hapura praktikisht. Shikoj edhe një herë në historinë e një vendi, duke goditur drejt për drejtin. Sovran nuk ka ndodhur që ndonjëherë në një ambasador të flasë të tillë. Ton ambasadori amerikan me këto për që po bën vendin ton takon që t'japim në një status të veçantë. Jo, do ta bëjmë don. Po mbulon të gjitha gjërat, është i vetmi në Shqipëri që më i thotë gjërat siç janë. Sa peshka ky si zë zë veçantë. Sa peshka ambasadori amerikan në Shqipëri? Po jo, unë kam idenë që ne kemi një ka një godinë që njerëzit në gjuhën e tyre të rëndon të quajnë rrugë Elbasanit, që është më e rëndësishme se qeveria. Në moment të zakuar. Presim pasojë nga kjo deklaratë, presim ndryshime. Po të thosha jo, do isha bëllëlla. Do më dhënë sigurisht që po, do më bas një reagimit të tilë që a i përmënd me emra me mbi emra. Thotë kush janë njerëzit që në Shqipëri abuzojnë, kush janë njerëzit në Shqipëri që qarkullojnë, do në të gjitha të gjitha që a i tha, do më dhënë, jo të gjithë harritën të arrithon atë që a i tha. Do më thënë, Rama ose do të mbaj qëndrimë, ose do të tiki, s'ka zi dhe tjetër. Ose pasaj është implikuar vetë në këtë mesë dhe nuk ikën, sepse është i qeveri e tilë, nuk këti. Pasaj në takon në Shqiptarëve, bol, zëtore Amerikanë, e bol një punë e vetë. Dhe gjithë dhe, me sa shikoj unë, në nga arë dha dhe bëjmë një referendum për të bërë Shqipëri për këtë protektorat, të në marrë një protektor, të në marrë një shtetë, sepse ku po shkojmë? Do një 100 vjetë për para është bërë kjo punë. Konica i ka bërë një propozim, do në Lloyd George-it,
Në njërë moment i bëjnë në Shqipëri, a i vërë një kusht, pëse mund të bënda, si mund të bënda qa kushti, a i kusht nuk realizohet, su bërë. Të bëjt ashe, se në këshu bëjemi, nuk pëdim të që bëjemi, në këtu nuk po kam më. Nuk po kam më pozit, nuk po kam më opozit, nuk po kam më, nuk po kam më rrugat, po e drejton këtë vëndin tonë. Në kontekstin e deklaratës së fundit të ambasadorit amerikan, a pritet të realizohet reforma në drejtësi? Shiko, reforma në drejtësi, unë mendoj që është përfolur shumë dhe të realizohet. Puna është ku do arri. Sepse ne, në fund fare, nuk kemi keq për të shkruaj gjëra në letër. Dhe për t'i bërë. Më thoni mu, të që gjyqtarët duhet jenë juristë. Që? Ku janë këta juristë që ne do bëjmë gjyqtarë? Pësot në Shqipëri, që t'i besojnë? Do më dhënë, unë njoj një avokat shumë të mirë në Shqipëri. Mendoj që është nga njerëzit më të ndershëm që unë njoj, që e Dashamir Kore. I cili në një bisedë thot unë them se çfarë thot ligjit. Po jo qa vendos gjyqtari. Do më dhënë, kupto, ka një ndarje ndërmjet asaj që thot ligjit dhe asaj që vendos gjyqtari. Gjë që nuk duhet edhe një. Po ne qajmë për gjyqtarë. Dhe to që vendimet janë në kundërshtim me ligjet, në hëmë? Se që thot gjykojnë ju. Unë thëmë se që si e thot. Ajo që unë mendoj është kjo, që ne, po të vëmë një shikim të parë, ne dy gjërat më të korruptuara në Shqipëri, janë si pas gjyqësori dhe mjekësia, shëndetësia. Që? Unë mendoj që nuk janë ato dy më të korruptuara. Ato janë pjesët tërës. Nuk është se janë më shumë, apo më pak. Kush është më shumë? Por ato janë, unë nuk bëjt klasifikime. Thasht, ne jemi njësoj. Nuk ka një që është më shumë dhe një që është më pak. Nuk është se të dhëmë dora majtë pa e djathë thasht shumë e mirë. Jo, jemi një trupë funksionën njësoj. Qa ndodhë? Pse gjyqësori, se pas mendimin tim, gjithmonë, është ajo që ne e kemi më të prekshme? Pse shëndetësia është ajo që ne e kemi më të prekë? Sepse këto janë më transparentët. Do më dhënë, procesi gjyqësor është një procesi hapur, që bëhet në sytë të gjithëve. Çështja e mjekësisë është një çështje që ka të bëjë direkt me njerëzit, me shumë njerëz. Nuk është një që është e kufizuar në pak vena. Po më thoni ju, çfarë ndodh në zyrën e një ministri? Qa ndodhë në zyrën e një ku hartohen të dhënët e një për një tender? E dim? Jo. Po dim që gjithë tenderet janë të korruptuar. Atëherë, pse mos mendojmë që dhe këto zyra janë po kaq të molepsur nga kjo korrupsion se që janë dhe ju në drejtësia dhe shëndetësia? Pse? Kush në shtinë kjo? Nuk, që do me thënë që duhet marrë Jaguar qeveria? Pse të marrë Jaguar mos marrë makinë tjetër? Ka në i lidhe të sigurisht. Kush i ka bërë të dokumenta këti tenderi që të fitoj kjo? Pse duhet që Pandi Carapulli për cilin kam shumë respekt të fitoj gjithë tenderat në Gjibri, të ashtë, për ndërtimin, gjithë kërësorë? Pse duhet që atë kullën në mes të qytetit Korçës që është gjë më shumëtuar dhe më horror që mund të shikoj çdo njeri, që të më dhënë, gjdo hajvan qeveri që do vinë basë ramës do ashemi, duhet shpalët si gje e buë, kush ka lujtë këtë mbrapa? Pse një firmë që fitonë shumë tendera duhet pasaj t'i japi në suba palë, dhe mund t'i japi, japi punimet për t'i kryer të tjerët, sepse s'ka kapacitet dhe vetë, pse duhet fitoj kjo? Dhe mund të gjitha këto e njëra që nuk duken. Ju besoj kene investiguar, dhe këto... Sigurisht, kjo është çështje që unë po merem, jam në vazhdim, jam duke u marrë. Ku shkojnë këto gjëra? Ku shkojnë? Po këto janë gjëra që duhet të investigosh, duhet të interesosh thellë, duhet të harxhosh shumë kohë për të marrë vesh në një gjë, dhe ja Allah e merr vesh. Në një kohë që mjaft shosh në një proces gjyqësor, të marrësh një nga palët e cila është e pak kënaqur, të tregoj se çka ka ndodhur. Kështu që nuk është se vetëm gjyqësori. Ndoshta gjyqësori është pak më shumë se të tjerët. Po bëjmë gabim që ja harxojmë gjithë atë. Se në një shoqëri që janë të gjitha të bardha, po të ishte gjë e zezë do dukej shumë.
Janë gjithë aktorët në lojë? Po, këtu janë shumë faktorë në lojë, janë shumë zeza, nuk është një. Do me nënë, shikoni një gjë fare të rëndomt. Letë dali një në Shqipëri prokurorë, dhe të thotë, të shikoj, sa e ka shpenzimet një familje e ministri? Dhe të krasoj të ardhat me shpenzimet. Është absurde. Është pa mundur që të realizohet. Kujtë dhe legë? Treqereku i ministrë e shqiptarë, punë e parë që kanë bërë nga që ministrë. Kujtë dhe të ardhat? Unë fitoj shumë më tepër se sa i ministrë, nuk jetoj në atë lukë si kanë dhe. Pse? Të janë gjithë pytje që duhem bo. Të janë gjithë pytje që duhem bo. Që duhem përgjigje. Për kërë përgjithëm do të lëviz në venin, nuk do të ri. Në fakt, kërë prokurori ka deklaruar për disa kohë që do ketë arrestime VIP. Që ka dhe njerë, duhem, më vjen keq që të them, po duhem një prokurori përgjithëm që bët deklarat dhe prokurori përgjithëm mbaruar. Nuk është pra si gjo. Nuk është për deklarat dhe prokurori për bërë punë në vetën, punë në prokurori dhe në... Që do në dhënë do ketë arrestime VIP? Se, që e bojë me plan për zicarec në? Prokurori e bënë nuk rritë thotë që do ketë, zdo ketë. Që të ketë? A i e tre mu, në djetë keqë bënë e deklarat do ketë. Që të ketë ku janë? Sa ko keni ju që të gjoni? Sa ko ka mund që të gjoni? Do ketë? Që do në dhënë do ketë? Në fakt janë disa ish ministra në proces gjithësorë. Për shumë? Po për shumë, Zotit Tafajnë, nga... Po? Si ish ministri arsimit. Po? Êshtë në proces gjithësorë. E ka i bërë prokurori përgjithshëm akuzë. Jo, nuk vjetë. Pa tërë? Që pun ka prokurori përgjithshëm? Kuj ka pra ato që i përthot prokurori përgjithshëm? Ore prokurori përgjithshëm, saj ka që kontroli shtetit? Në të një qenë ka që kontroli shtetit, kuj ka? Po kjo që prokurori përgjithshëm, që është i buti, është një që si takoha si palet me, si takoha si palet me në ata, mirë është kjo që është, në? është bërë si ajo thënje që hajde kjo përshesh në vetë. Nuk të nuk bëhet i shtetë që. Prokurori përgjithshëm nuk i takon të flasë, i takon të bëj. E duhet kështë e bërë në këtë vënd, po së bërë prokurori përgjithshëm, mëse nuk e disa kush mund të bëj. Po flitit gjithashtu edhe për ndryshimin e kodit zgjedhor. Po lakohet shumë sistemi prim. Si e shihni ju këtë? Shikoj, në një vend si Shqipëria, ne nuk punojmë dot me sistemin aktual që kemi. Është absurditeti më i madh. Ky është qelpsinllik partiak i bërë nga Rama me Berishën, që thonë që nuk kanë bërë asnjë aleancë, kanë bërë ata dy. Absolutisht ata dy. Sepse atëra të dy i leverdisë që ta bënin dhe e bën, dhe ky është një domthonë kjo tregon që domën ti duhet ta kesh mirë me kryetarin e partisë që ti jesh dikush. Mos të plasi fare për ata njerëzit që janë atë poshtë, për popullin. Sepse çik përfaqëson ti partinë. Nuk është se ti e votuar atje që ti apo ky se ju ka zgjedh populli. Jo. Populli ka zgjedh partinë. Nuk ka zgjedh kandidatin. Kandidati nuk përfaqëson asgjë, përfaqëson një emër, i sigël. Jo. Tu jemi larg. Tu jemi shumë larg. Kështu që një vend si joni, kaq i vogël që ne jemi, me këto interesa që ne kemi, duhet që njerëzit të dinë ku qenë hallet e tyre, të dinë të kush derdh i bin, të dinë të thonë, hajde çik këtu se të kanë votuar. Që ti ta mendosh mirë, pastaj do shkosh prapë për të votuar atje apo jo. Kështu që duhet të jetë nominale se s'bën. Në qoftë se ne do duam që të bëjmë vend. Në qoftë se jo, pastaj vazhdojmë të jemi kështu me këto partitë, kështu siç janë. Me këtë sistem që ju po thonë, a eliminon të inkriminuarit nga parlamenti i ardhshëm? Shiko, të eliminon njërë, harrojnë një fjallin eliminon, do në për mua është minimizon, ne duhet, shiko, një plag që rrjedh gjak, nuk është se ti do zhdukësh plagën, ti fillim vaj, do fillosh të ullës sasin e gjaku që rrjedh, pastaj të mbyllësh plagën, e pastaj të tentosh që kjo të shërojë. Do në të mbyllet plëtsisht. Ti nuk të do të kjo rrje, sot ne se pushoj, jo. Që që dhe ne duhet të frenojmë sistemin. Pastaj, basi ta kemi frenuar, duhet të eliminojmë, dhe në fund vaj do të jemi të lirë nga kemi. Sigurisht që kjo është një hapër para.
do mund të inkriminuar dhe kanë më vështirë për të marrë pjesë për të futur në një parlament nëse shkojnë vërtet. Nëse populli nuk do të inkriminuar, nëse ti voton një njerëz që dihet se kush është, atë ti këtë do. Do ta gëzosh kapelen që ke vënë, se ke sipas kokës tënd. Po unë nuk them dot që populli I Lezhës donte deputetin që u zgjodh mbas I dhanë dorë heqën tre të tjerë. Jo. I radhës, I listës, I katërt, I tretë, sa na doli ky kauboj që do të jenë erdhi edhe erdhi radhët. Kupton? Kupton se si është katandisur puna? Që populli I Lezhës nuk e di që do kishte një deputet që ishte I shtatën lista, sa I vetë nuk ishte menduar ndonjë ditë që do dilte. Bile ai u zë më ramën se kishte vënë mbrapa shumë. Do dorë ja, ku erdhi rrodhën sa ngjarje si rrodhën ai u bë deputet në kuvendin e Shqipërisë. Kupton? Kjo që zharak, kjo tregohet se ai nuk ka bindje me PS-n, Iku këtë dëmën kristianë, të si doli që jo pas e bine më pëzën, të bëtë dhe pëtë dhe të socializmë. Êshtë qesharake, është të talësh me njerës. Cili është roli opozitës ditë të sotme? Shiko, veza e asaj vajzës të regojë që në Shqipëri nuk ka opozitë. Do me thonë, opozitën e bëri atë punë që duhet kështë e bërë opozita, dhe duhet të kështë e bërë me ko, dhe duhet ta kuptonte se çka kishte bër, e bëri një vajzë me një kokër vezë. Zëvendësoi gjithë opozitën shqiptare. Domethënë, unë kam dëgjuar zotin Basha kohë të fundit që thotë që Rama po I vjedh idetë e veta që ka thënë që të ulet taksa biznesit, thonë po nuk është se po I vjedh. Basha nëse do ishte inteligjent do thoshte shikoj, ky po realizon ato që I themi ne. Si po vjedh? Do opozita do ishte kënaqur. Qo se ti propozon diçka, unë bëja të që ti thua, ti të të shiknajur. Pse të më vjodhe I detë? Jo, më vjodhe I detë, ti realizove atë që unë të kërkohë. Po unë mendoj që opozita sot është në pikët më të keqe, dhe Shqipëria një nga gjërat që vuan më shumë nga gjitha, është mungesa opozitës. Në fakt, po zhvillohet një debat I madhë atyre, është një luftë mes brezave, të thonë, të rinjë dhe eksperienca. Më duket, shikon, në PD po ndodhe në njëta gjë që ka ndodhë në PS. Në PS erdi I katapultuar Rama që s'kishtë asë një gjë të bënte me PS. Dhe sot për fat të keq shumë pjesë të PS-s nuk kanë asë një lidhe me PS. Po janë njerës të klonuar nga Rama, të më janë shumë Ram. Janë aqë shumë Ram sa ky po bëhet një fenomen sot sundus në Shqipëri. Klonimi. Do me dhënë, ka filluar talëm, ka filluar në humor, nuk ka kalun sarkazëm. Do me dhënë, e keni parë të ke Portokallia të që imiton teritoresh në përgjithshme të atime? Ka të njëta gjeste që artikulacione që bën Rama. Shumë ministra flasin si flet Rama. Do në të janë klone, ai, Rama ka kryuar një prototip dhe I prototipi është po shumohet është. Po nuk janë ajë gjatë, një është më I shkurtër, një është femër, një është marë, po janë gjithë Rama. Kuptohet me aq sa Rama I lejon të tjetë në kapacitetin e vet. Domthonë Rama është komandanti I përgjithshëm, është njeriu më I dashuruar me veten e vet. Nuk kam ndonjë tjetër që ta doj besoj vetë ai. Dhe po bën këtë punë. E njëjta gjë un po shoh që po ndodhet me opozita. Nën siglën e ndryshimit, kë po klonojnë zotëri, çani zotëri. Shiko, kë po klonojnë nuk më takon mua ta them. Un them çfarë mendoj. Ajo që mendojnë është që I njëjti fenomen që ka ndodhur ke PS-ja, po ndodhet ke PD-ja. Unë nuk kam asnjë respekt për Bodën si ministër financash. Asnjë respekt fare. Siç nuk kam për shumë ministra të financash, të cilët kur kanë qenë ministër financash nuk ka qenë asnjëri për tyre ministër financash. Të gjithë kanë qenë ministër thesare. Sepse po e filloj me zonjën Çan, me më të fundit të fare. A e kuptoni se sa gjest I sumtuar është që ministri të shkoj si shoqërues I parë I misit sepse sa hapi gojën stas si Gjuslafi as për para as na pas kur Rama shkon me vrap në 3 minuta shkakton shkarkon nën drejtorët e dogana dhe drejtorët e dëria çu do më kush je ti më çaj ti perandor car çaj Maceduni çaj jam kush je ti më që në 3 minuta nuk thashën Veroxha Se nuk I shkarkon në 3 minuta. Dhe nuk I shkarkon dhe vetë, vindë të tjerë të I shkarkon.
kurse jo do të jetë protagonisti Rama, po që Rama atë nuk bëhet asgjë. Dhe ne na është krijuar të gjitha gjërat i bën Rama. Jo, më të gjitha gjërat Rama s'dimë pas asgjë. Tregoj për fatin ton të keq, unë i pari tash kam besuar shumë që ai do bënte diçka për Shqipërinë. Absolutisht jo, i ka bërë vetëm keq ti vendi. Kështu që në këtë mes unë mendoj që ne po kthehemi në një sistem me një njerëz që është gjë më e keqe në botë. Në këtë kontekst, a pritet zgjedhje parakoshme? Përpara? Unë nuk e di a do ishin mirë. Zgjedhja parakoshme. Pse them a nuk e di a do ishin mirë? Sepse përpara se të bëhet zgjedhje parakoshme do të bëhen disa ndryshime. E para duhet të formohet opozita, e cila nuk është e formuar akoma për mua. Dhe opozita nuk bëhet dot nga njerëz që flasin. Nga të rinj shumë të aftë që mund të jenë. Po jo, duhen çik njerëz me përvojë. Sepse ajo që është përvojë ose eksperiencë shumatore e gabimeve të praktikës. Pra duhet të jenë ca njerëz që i kanë bërë njëherë këto gabime dhe e dinë se si bëhet. Ka një fjalë të urtë popullojnë që thonë, bëni edhe një herë nuse pa e di unë se si nusuroj. Çfarë domethënë? Domethënë ka pas një eksperiencë të gabuar përpara, që po ta bëj edhe një herë unë di se si bëhet mirë. Di gabimet që kanë bërë. Këta njerëz nuk largohen dot, sigurisht që mos s'kemi pse i vëmë prapë, po ama duhet të mësojmë nga përvoja e tyre. Pastaj ka njerëz që nuk kanë gabuar, kanë bërë gjëra të mira. Domethënë këta njerëz duhen afruar. Duhet vjel mendimi i tyre. Pa çka se mendimi i tyre mund të mos ta pëlqejë ndonjëherë. Përkundër se bilen. Duke qendruar këtu, si shihni garën që po bëhet për drejtuesin e forumit rinor të Partisë Demokratike? Shikoj, kam lexuar shumë, po domethënë unë mendoj që ne akoma jemi në situatën e një vendi ku këto organizatat e masave siç quhen kohën e Morozës janë levat e partisë. Domethënë se kush është kryetari i forumit rinor të Partisë Demokratike, ju siguroj që nuk do ketë asnjë rëndësi asnjëherë. Përveç se kësaj që bëhet tash që bëj luftë të madhe shumë. Ç'do të bëj kryetari i forumit rinor të Partisë Demokratike? Ç'do detyrë është ka kin lexojnë? Asnjë detyrë, asnjë funksion. Ç'do detyrë është ka me lexojnë në statut partisë? Ç'do detyrë është? Asnjë, as të shkruajmë s'ka ndonjë detyrë. Pse luftohet vota marrë më shumë se është duket sikur është një influencë, po ishte fare, është do të kuptohet është një bëhet më shumë zhurmë për të hequr vëmendjen nga problemet themeltare. Sepse PD-ja tash ka probleme shumë themeltare. Domethënë, ka probleme që Basha duhet të konsolidojë veten. Kjo është problemi më i madh që ka PD-ja? Unë mendoj që po. Ka problem tjetër të madh që duhen vlerat, PD-ja duhet të ndajë shumë mirë tash kush janë vlerat dhe antivlerat e veta dhe të di të vlerësoj dhe të bashkohet me vlerat duke hequr dhe ndarë antivlerat, dhe duke përdorur vlerat për të ndarë antivlerat, por ama kjo nuk është gjë e kollajshme, duket sikur me fjalë shumë e bukur, por për të bërë realitet, sepse sot është, kush e ndanë kush është vlerë dhe kush është antivlerë, pra këtu është një punë shumë e thellë që duhet bërë. Po këtë duhet a kështë e bërë, se kanë kalu dy vjet e ca, që kur së është më Berisha në kryet partisë de facto, më falni, de jure. Ka dy vjetë, duhet të ishte zgjidhë kjo po. Po dhe duhet të kishte bërë këtë gjë, jo, shumë ja vash, shumë ja vash, shumë ja vash. Si nga krau tjetër, do në kuptonë, të është për të qeshur që për shumë në koqë, o Gdhima është këtë unë koordinatori Partisë Socialisme për zonën e jugut. Aja në kone luftës ka qenë e qarku Vlorë Gjirokastë, që e zona parë operative e Vlorë Gjirokastë, në një koqë, në një ta skemë që... Ka një gjashmëri ndoshta? Çfarë lidh? Çfarë lidh me kohën e Partisë Socialiste? Çfarë lidh Edin me Partinë Socialiste? Domethënë, unë nuk kuptoj dot ku janë ata që kanë mbajtur Partinë Socialiste. Dhe kur them ku janë ata që kanë mbajtur Partinë Socialiste, ka pas emra të zot Partinë Socialiste. Domun po e kujtoj ça, Maqor Lakrori, ku është? Ore, Zabit Broga, i ku është? Do më dhe, ka pas sa emra në PS që kanë pas, ku janë ata që kanë mbajtur PS në 96?
ata që kanë qenë në opozit, që opozita tërës ka qenë si opozita sot, të tërë opozita hadhe dru, edhe prapë nuk dërzoheshin, luftonin, ishin aty ku janë ata njerëz. Si janë, po s'kanë të bëjmë, pse, sepse ata janë të kuqë në bëndin e tyre. Sot partia sërish ma vi, do në ka ndru dhe njyra sa, jo më përmbajtë. Partia Demokratike duhet bëjt një të njërë. Duhet gjej ku janë ata njerëz, jo si Botja që është bo miliardar. Ku janë ata njerëz që e dumpës Partinë Demokratike. Ata që luftojnë me gjakë me shpirt që kanë ndjenjën për partinë sërish. Është e vërtet që është shumë mirë që studentë që kanë mbaruar jashtë Shqipërie, ku nuk e di në Angli, në Francë, në Burma Amerikë, në vëndet kjera të vindë të kontribojnë, se zbënë, kanë mendime teorike shumë të sakta, por ama duhet të kenë njerëz të tjerë që të kenë përvojë në vëndet tonë, që ta orientojnë këtë mëndje të ndritur, për ku duhet, si duhet të realizojnë, do mënë, themelin e saj, të realizojnë që këto ëndrat të tyre, do mënë, qëko, pa e përmënd, më vjen keq që e përmënd duke qënë këtë televizion, për do mënë, ju keni tu më zadion një drejtus, që është një nga administratorët më të mirë që ka pasë Shqipëria. Do mënë, e ka të regu vete në të gjitha vëndet ku ka qënë. Ku janë? Por e afrojni të mënde, e sfrëgjojni, sepse është rasti rallë të kesh, është vlerë, të kesh një drejtus që ka dhënë prova për administrim të mirë, dhe të lesh më njanë, do mëndonë që të kesh tjesh dritëshkurt. Këta njerës duhet në thritu, kjo është lufta për në PD-së, kjo është ajo që do të bëj PD-ja për parë. Ore, ti mund tjesh një mëndje në dritu, punë e madhe se e kundra mendimin që ka mundë, puna është që ti duhet kontribuash që për të regullu këtë vend. Në qofë se mendojmë shumë, qofë se pastaj të bëjmë pazare për kush fitoj, kush të humbasi, unë i këthejmë fjallën spartë për këtë rëratit. Vitë në marë një huaj, në atë në mirë. Në thotë që do të bëjmë, në abit e tyre dhe shpijës, ne të realizojmë, po si realizojmë në marë i masa. Në qofë se flasim për opozitën, në fakt, Basha ka bërë thirrje për një restrukturim gjithë opozitës. Që ka puna është që duhet bërë, nuk duhet folur, 2 vjetë, janë ka ngëlluar 2 vjetë që është opozitën. Që Basha drejton opozitën nga 2 vjetë. 2 vjetë nuk janë pakë. Nuk janë shumë, është e vërtet, për dhe pakë nuk janë. Sëpse Basha thotë që, tha djetë pakëtën, që do jemi për, kemë ngërkuar për zhjetë drejat, para koshme. Êshtë gati? Më nëse jo. Dhe kjo është e keqe madhe, që të mos jesh gati, ti si opozit, në këtë pikë, është e keqe madhe. Si që është e keqe madhe që PS-ja do hyjë në opozit, për prap me, do në hyjë, mund të hyjë në zgjedhjet tjera, për prap me Ramën, jo, nuk shkoma. Dhe që jemi këtu, a ka mundësi realisht Meta të arëzoj që vjerin Rama? A ka mundësi të arëzoj në se nuk e realizim, nuk është se ka mundësia, për s'ka mundësia. Në moment që s'do t'i japi votën, mbaroja. Ure më falni, sa vota ka sot në deputet PS-ja? Ja e dutuar shumë, praktikisht. Po atërë? Para televizit dhe fundit. Atërë? Duhen 71 vota për të majqojnë. Që sigurisht si ka. Po që si bëjnë asë sigur djejt qomët me vete. Partin për dhe ju uja, më falni. Mërë për dhe sigur të bëjnë bashkë për dhe ju Për dojë uja me për dhe njësë në t'i majë, rama prapë nuk gjenë. Që që për dojë Meta, nuk është e rëzohë Meta, rëzohë numërën. Po t'kemi zjedhët për akoshme, që fa rezultate mund të marrë me zërështë? E, përse duhet që unë t'jem profet. Nuk besoj që e kam të cilësi. Ju investigone shumë. Investigoj, për jo për zjedhe. Unë sigurisht që po që se do ketë një zgjedhjet parakoshme dhe do hyet me këtë qeveri që është sot me Ramën, do hyet për sërë, sigurisht që nuk do ketë më impact një kamarë. Do në qëkoj, i ka ardhë njëzën majtë hunës nga Ramën. Po i ka ardhë atyre që e kam votuar, e jo atyre që nuk e kam votuar. Do njëzët që e kam votuar Ramën, i ka ardhë majtë hunës. I ka ardhë majtë hunës sepse ishte njëri që do bënde diqka, dhe ne shofim që shkon dhe shkarkon brënda ditës gjithë drejtus të doganëve, me prejastim drejtorës për gjithë, për që sa po gjithë. Ta që më thuj, ku që ka përgjithësi më këta? Këtë atime, ore, kuptoni ju se që ka ndodhë në Shqipërive? Në 2 muaj e gjysëm, janë shkurtuar 80.000 vënde pune, ka nikur 80.000 njerës nga puna.
prindërit shkurtohen akoma në vitin e tretë. 80.000 njerëz ka hiq biznesin nga puna, nuk i ka hiq shteti, ka hiq biznesin 80.000 njerëz. Dakor, po edhe në projekt buxhetin e rastshëm pritet në shkurtime ende. Po mirë, ku do shkohet më? Ku janë kushtet e do a do rritet numri i punësuarve? A u tha që zyrat e punës janë ato që do bëjnë jo më në shtet, po do rregullohen për privatet, po 80.000 njerëz më pak më. E kuptojnë se çfarë shkrifë skandaloze është. Tatimet i rezultojnë që janë 80.000, 79.000, 900 njerëz më pak në punë. To kjo është katastrofë për Ivana. Si jonë? Është një skandal i papa, atër që në nëtë? Kushe ka për jesin? A që si rrugët, jo më rama e ka. A që drejtojnë që venin, po këta 80.000 vend e punë më pak. Janë 80.000 vota më pak. Që ata njerëz nuk janë se cilin vete, kanë dhe ata familjet e tyre. Po janë vota më pak. Do në po të bëj bilancin sot, 1 milion shuplakat, i kam ledzua njerë në letë në Ramës, që thoshte, më duket se shuplata që kam dhëmë Berisës, thot, më shkëtu shuplak të ringet mi. Që do të bëjë sa vetë mi, dhe unë mendoj që sigurisht po të bëjmë ca votime tjera dhe që me këtë situatë që është, dhe po të qese pësërë do vazhdet, për përfaqësojt në Rama, të më dhënë, nuk, absolutisht nuk mund të fitojë. Absolutisht nuk merr të njëjtat rezultate. Mund të jetë majta po aty, ëh, sepse e majta nuk ndryshon shumë në Shqipëri, sjell si po ata janë. Po sigurisht që do të japin Ramës. Ose nuk do votojnë nëse do japin Mendës. Unë kam dëgjuar njerëz shumë të flakë të PS-s. Njerëz që kanë dhënë gjëra vlera të tyre e kanë dhënë PS-s, që kanë thënë jo, Ramës nuk japim. Kësa rrallë ja kemi dhënë më herët fundit, nuk japim më. Ne ka zgjënjur në total. Ose do votojmë do japim Mendës. Kjo do të thonë që tu po arrim në një pikë që... Zoti Meta, kryeministri i ardhshëm? Mbase, nuk e di. Mbase. Nuk jam korefe, po do më jesh të sigur që Rama nuk e drejton dhe të më nga bërë. E pam që ishte shumë ke, e pam që nuk din të ta bënde. Shko dhe njerë, që t'jesh administratori zoti, është gjë vështirë. Shumë e vështirë. E para duhet formimi madhë, që Rama të regoj që nuk e ka. Do më thënë, Rama më shumë është bërë një piktor shëtitës se saj një kryeminist. Ka fillu të shkom në Munich, në Gjermani, dy herë me vete ka marrë ekspozitën, shkoj në... Ku ishte që Hong Kong, kështë marrë ekspozitën me vete. E pa njërë në qofë se do shkoj, se kjo është ka gjithë ligë, në qofë se do shkoj, të shkoj të mërë ekspozitën një piktore shqiptarët, provovoj piktore shqiptarë, jo vetë në vete. Në kuptohë, këtu të regon që, do më thënë ajo vetadhurimi që ka Rama për vetë në vetë dhe kush nuk e kupton këtë, i duket gjë ofendimi madhë shumë. Që si nuk e kupton që kjo është ai njeriu super njeri, super meni. Në fakt ka një drejtë që ka pas rase që ka bërë gjëra shumë të mirë për këtë vënë. Dhe nga ato gjëra njësë të thotë që unë do vazhdoj që t'jem kjo që jam. Por, thasë dhe njerë, oksigeni më i madh i Ramës është që s'ka opozit. S'ka opozit, po do në dhe kjo punë, duron sa duron, sëpse deli vajzë në rrugë, përsa i të bënë krye opozit. Përveç se protektoratit nuk ka asë në zgjidhje tjetër? Qika, edhe protektoratit nuk e se është një zgjidhje në këto vite që ne jetojmë, se s'besoj se në me një i për sipër. E thanë në mënyrë figurative. Qika dhe një zgjidhje do vine, po do jenë vështira. Do jenë të zosh, do jenë me dhimje. Sepse me dhimje është dhe kjo që pokalojme. Pokalojme në fazët vështirë. Do më po të shkoqë për dyqanë të shimore, të shumë është ato blokje dhe atyre kanë arritu që për i qënë nivele falimentimi. Ato shëtitit që bëte Rama që të këto blokje dhe ombyllë, shkoj të bëj njërë të si verifikim. Ose po përtoj të shkoj vetë, le të shkoj njërë tjetë të i verifikoj, të shumë të sembo. Për para se psa, kur hytë në zgjede, për sërja botoj një libër, që quaj Rinjalli, Rilindja. Të majnë të ledzojnë atë libër. Dhe të shikojnë, a kam bërë ndo një nga të gjede që kanë thënë? Mjekësia falë, se në mjekësia falë, me që të talë, në mbeqja nga ministri Shëndetësisë është këthyrë në drejtori për gjithëshmi i privatizimit mjekësisë. Do më kuptosë
kanë ndaj ndaj po ndodhin miqësia njëra pas tjetrës, dhe do beqë bën rolin e atij zvejkut që ne e bëm vetëm të qesh. Thotë që ja dha një firmë atë depistimin e popullsisë sepse kjo kishte struktura të mira të shpërndarjes. Thonë pse? Unë me sa di unë më të mirat për shpërndarje në Shqipëri ka DHL-ja. Si thonë DHL-s? Me që se ishte për shpërndarje, për logistik. Pase ne kemi firma të mëdha logistike. Shaga, Pelikani, firma shumë fuqishme dhe vetë aty. Në Anadoli. Këto janë bjerë të keqe çdo gjë. Ose bëhet tender për ambulancat që duhet të ketë aks semi-aksin ka gjatë, më kam thënë, mos u tallni me këta njerëz. Se është gjuna. Prandaj të mund që don, nuk është vetëm drejtësia. Duhet vendosur drejtësia të gjithë, duke filluar nga drejtësia më. Dhe së fundi pyetja e karakterit profesional të tuaj, do të thotë nuk po ju shohim aktiv. Shiko, un kam punon në underground, do të thonë kur do ju shohim. Kam zgjedhur një, kjo është e vërtetë. Do nuk je i pari që më bën këtë pyetje, më ardhen nga shumë të tjerë. Më vjen mirë sepse që të thonë që nuk kemi parë, do të thonë që më kam parë. Un kam zgjedhur një mënyrë tjetër, do të thonë nuk më pëlqen më ai emisioni i përjapshëm. Pse? Sepse të qëllon që me qënëse ti do bësh një emision në javë, duhet të kesh me detyrimi temë për ta bërë. Po qëllon në javë që s'ke, që se ke mbyllur do temë. Jo, atë e që bënë, toleron në cilësi dhe bënë një temë që të përbërë. Ose si që mund qëlloj që një javë ke tre tema, dhe dikë dysë dhe bësh njënë. Tërë unë kam vendosur të bënë një gjë tjetër. Të cilën që t'jemi sinqert ja di për shumë falemderit drejtuesve të televizionit ku unë punoj, ke News 24, të cilët e kanë kuptuar këtë, dhe më vjen mirë që kanë qenë kaq më në hapur. Ne kemi bërë një marrëveshje me të, ne do të dalim në emision kur të kemi gjëra për të thënë. Don kur ka një temë që është për të thënë, mund të jetë dhe 3 herë në javë, mund të jetë edhe një herë në muaj. Por ama kur të kemi një gjë për të thënë, kur të kemi një temë për të thënë, kur të kemi një diçka për të thënë. Dhe don të tilla ka, unë jam duke u marr, nuk i kam mbaruar, jam duke u marr, kam gjëra që kam përdorur dhe sigurisht që kur ka ndonjë gjë emergjente, për shembull siç ishte ai rasti i asaj firmës kineze që do bote të zonë lirë ekonomike në Shqipëri, që nga dy firma njëra ishte në ekzistente, tjetra ishte që kishte një rekomandim të veçantë. Të parat nuk rria dot të pritesha dola e fashme. Që atë sa e pa, sa e kisha konstatuar. Këçani, si gjithë një kënaqësi që kam në studio. Kënaqësia ishte ime dhe vërtet vi me qef në studion tuaj. Faleminderit. Faleminderit. Të nderuar të shikues, ky ishte këmbëshërim për sot. Ishim me gazetarin e njohur Artur Çani. Bashkë diskutuam për ngjarjen në Paris, si dhe aktualitetin politik këtu në Shqipëri. Unë ju le takim sërish në emision e ardhshëm. Bashkë, natë e mirë.